Miq të dashur, jemi në shkollën Zenel Hajdini në Prishtinë dhe me nxënësit e saj. Kudo në për korridore kishte frym feste me punime të ndryshme për 7 dhe 8 marsin, si dhe epopene UÇK-s. Nxënësit kishin përgatitur disa pika me rastin e këtyre festave të cilat do t'i shohim tani, por nuk munguan edhe aktivitetet e tjera të cilat do t'i shohim bashk më vonë. Quhem Nela Veliu, edhe kjo pik e kemi përgatit për nder të epopesë së UÇK-s, fragment muzikor për fëmijët të rënë të familjes jashtare. Si e ke emrin? Ylla. Ylla, po na tregon për çka e keni përgatit këtë pik? Ne kemi bërë këtë pik për program për epopenë e UÇK-s. A ke qenë shumë i lumtur që ke qenë pjesë e këtij fragmenti? Sume Ajdini, këtë pike kemi përgatitur për epopenë e UÇK-s, për ndirë të familjeve jashtareve. Unë jam Alketa. Unë jam Esila. Ne kemi përgatit këtë vallëzim për epopenë e UÇK-s. Ne jemi shumë të lumtura që marrim pjesë në këtë pikë të baletit. Thank you.
Nxënësit kishin përgatitur edhe disa poezi dhe esej për nder të këtyre festave. Andaj, le t'i dëgjojmë bashk. Përshëndetje, unë jam Vlera Vllosa, jam në klasën e 8, tita 4 dhe sot kam përgatitur një poezi për nënën. Nën, muza ime, kur isha e sëmur, pranë më qëndroje. Kur ndihesha keq, ti më ngushëlloje. Këshillat e tua do t'i mbajnë në mend, të jemi edukuar, të kemë shumë vlera. Ti je motiv, ti je sukses, ti je krahuem, kokën kur mbështes, paraj se në tokë e gjej. Jam Ornesa Berisha, e kam përgatit një esej për shkollën për 7 marsen, shkolla Votër e Dituris. Pas shumë vuajtjeve, sakrificave, sfidave, na jep një dita që edhe ne ti arrim ambicjet tona. Vendi ynë është përballur me shumë gjëra, me shumë vuajtje, por nuk jemi dorëzuar. E kemi ruajtur alfabetin tonë shqip dhe më të ëmblën gjuhën shqipe. Shkolla është vendi më i mirë, vendi më i veçantë dhe i shtrajt. Vendi ku ne mësojmë, ku ne marrim dituri. Dituria është qejtësi i turrit tonë. Shkolla është vendi ku fillon lumturia, dashuria dhe kujtimet e saj mbesin gjithmonë në memorien tonë. E këtu jemi në këndin e artit figurativ, ku nxënësit kishin punuar vizatime të ndryshme, me ndihmën e arsimtarit të tyre. Jam Lorisa Krasniqi, jam në klasën e 8. Në këtë punim kam paraqitur për shkak të festës së 8 marsit, kam paraqitur nënë me fëmijën e saj, ku paraqet dashurinë ndaj fëmijës së saj. Unë jam Erona Syla, jam nxënëse e klasës 9-ës ne. Këtu e kam paraqit një pejsaj është si natyrë, e kam paraqit perëndimin e diellit, si teknikë kam përdorë ngjyra tempera, kam përdorë më shumë ngjyrë të kaltërt edhe të kuqe. Unë jam Teja Sekiroqa nga klasa 9-2, këtu kam bërë një pejsaj natyre duke përdorë si teknikë ngjyra tempera, kam përdorë ngjyrën e kaltër duke përzirë me të bardhën dhe të pembën. Unë jam Agnesa Dërmaku nga klasa 8-2, unë e kam pikëtëruar një vizatim që e kam disa për viruset, për 2020 që kam ndodhur pandemia, unë e kam bërë një pikëtur me disa lule që e nashiru për viruset. Kur afrohet 7 mars e fare nuk kam gjëm, mendoj si të gëzoj mësuesi që i dua shumë, lulet më të bukura nga kopshti i zgjodha dhe nga zemra ime vogël 7 mars e nuk aurova. Unë jam Mirza Thoqi, klasa e 8-5. Kam përgatitur një vjersh për epopejnë UQG-s. Në këtë ditë kujtojmë ata që dhanë jetën për liri, të parin e jasharve komandantin Bas Adam Jasharin, që zgëzoj dhe të lirin, e luftoj për 3 dit e për 3 net që Kosova tjetë lirë. Ne do të kujtojmë me shekoj, kur ata do të na pyesin kush është ai, ne me zë të lartë do themi, ai është i gjallë Bas Adam Jasharin. Unë jam Linda Sejdiu dhe kam përgatitur një poezi për 8 marsin. I gjithë qyteti sot është zbukuruar me lule të bukura nënat për t'i nderuar. Një buqet me lule mora në duar, në nësime për t'ja dhuruar. Urime nën 8 marsi gjithmonë qofshe bekuar. Së më mjaftojnë këtu lule e as dhurota dët, je angel për mua të dua për jetë mëtë. Jamende vogël e ndoshta zdi, ti rreshtë
quaj Melita Sulejmani, jam 12 vjeqe dhe vjoj mësimet në shkollën Zenel Hajdini, jam dhënë se klasës e 6 dhe këtu në karnim lidhemi së bashku, këndojmë këngë të ndryshme cilat mua më pëlqejnë shumë dhe më lënë për shtypje të madhe. Një nga këngët që më ka pëlqyer më shumë ti ka qenë kënga që sapo e kënduam. Jam Elina Aliti, jam 14 vjeqe, vjoj mësimet në shkollën Zenel Hajdini, ne në kërë mblidhe me 3 herë në javë dhe këndojmë ca këngë që i bëjmë edhe në festat të ndryshme. Unë që e Mërgisa Kupetini, jam 12 vjeqë, vjoj mësime në shkollën Zenel Hajdini. Mësimet e tjera janë edhe lëndët e historisë, teknologjisë dhe të artit, për në kërë bëjnë edhe këngë të festave. Alina Bajrami, jam në klasën e 9 dhe përveç grupeve që kemi pra grupin e artit, kimis, fizikës, po ashtu e kemi edhe muzikën. Kënga ime e preferuar që e kemi ushtru me korin është në bankat shkollore edhe më e bukura mori. Unë jam Shpëtim Grishulli, jam 14 vjeç. Ne përveç që bëjmë këngë në korin tonë të shkollës, kemi edhe këngë tjera si këngë më i buçit në male, që këndojmë edhe për festat ndryshme, si për festën 17 shkurtin, 28 nëntorin, ditën e shkollës tonë. Jemi nxënës të cilët këtu bëjmë pjesë në korin e shkollës, kam lëndën e preferuar të muzikës, e dua shumë dhe sa po jemi të konoqër me arsimtoren tonë Ilirien dhe shpresoj të kemi gjithmonë. Këtu jemi në kabinetin e informatikës, ku nxënësit së bashku me arsimtarin e tyre mblidhen dhe punojnë projekte të ndryshme, e që zakonisht këto projekte përkojnë me ngjarjet dhe aktivitetet e javës. Ky është programi Mind Plus. Në këtë program mujna me punu me mikrobit, për shembull me atë robotin atë. Ai robot ka mund të bëjë gjithçka me atë robot atë. Mund është me livrit për para, mund është me ndryshu ledat, mund është edhe me lëshu tingullat të çfarë dëshëm. Kurse ky është skreqi. Skreqi është identik si kur Mind Plusi, i ka bloqet e njëjta, por Mind Plusi punohet me robot, kurse Skreqi punohet për projekte më të thjesht. Na e kena për momentin gorën e mikrobitave, për robota, për momentin na e kena një këd që është për me një gvinë zez me robot, gora është me një gvinë zez me lëshu tingull edhe me ndryshu ngjyrat e robotit. Edhe roboti punon me disa programe, shumë programe të tjera, po na e përdorim Mind Plus, edhe lidhet me një USB-C, lidhet me qësi kabel, edhe mundesh me bartë shumë kode me USB, por kjo lidhet me USB-C, edhe kode bartët në mikrobit. Përshëndetje, këtu jemi në Kabinetin e Teknologjisë Shkollën Zenel Hajdini, unë jam Rigon Abdullahu, arsimtari jam është Agron Gashi, jam në klasën e 7, këtë merrem me teknologji, kemi për programe të ndryshme si Skreqin, që programojmë loja e të tjerë. Këtu ne mund të programojmë çfarë do loje, të lëqojmë tinguj, të bëjmë çfarë dëshire të kemi, e të tjera.
Mua më pëlqen teknologjia sepse kam qef më mirë me kompjutera dhe me teknologjinë re. Unë jam Rita Moslio. Rita, tregom cilën klasi dhe sa vjeqe? Unë jam në klasë të 7 dhe jam 12 vjeqe. Pra tregom pak për teknologjia. Në vendin e teknologjisë punojmë në Scratch dhe në Code.org. Në Scratch punojmë slide, programojmë loja dhe kodojmë, domethënë kodojmë për shembull me full ose diçka. Tjetër në... A mbetet teknologjia lënda jote e preferuar apo ke edhe të tjera? Po është lënda ime e preferuar është teknologjia dhe matematika. Shkolla kishte edhe klasën e kimisë, në të cilën nxënësit ishin shumë aktiv me eksperimentet e tyre, e cilat ata do t'i paraqesin tani për ne. Përshëndetje, ne jemi në grupin e kimistëve të rinj nga shkolla Zenel Hajdini, unë quhem Dari Sopi, kurse unë quhem Olti Bahsi. Sot do të zhvillojmë një eksperiment ku do të lirohet dioksidi i karbonit. Për këtë eksperiment do të nevojitet sod bikarboni, një balon, hing dhe një balon. Një balon çelike. Po ashtu, kur të zhvillojmë do të lirohet dioksidi i karbonit i cili do të fryj balonin. Përshëndetje, unë jam Erblina. Shëndetja, unë jam Elma, sot kemi për të folur për sulfurin. Vetit e sulfurit, sulfin në temperaturë të zakonshme është substancë e ngurtë me ngjyrë të verë të qeltë, po ashtu ajo është substancë pa shije dhe pa erë, pa trashme në ujë. Sulfuri është përqyës i dopti elektrisitit dhe nxehtësisë. Tek sulfuri në temperaturë të mjedisit, molekulat e sulfurit elementar kanë strukturë të përbëra prej 8 atomeve që janë të lidhura me lidhje kovalente. Unë jam Elma Alshiqi, jam 12 vjeçare dhe këtu e kemi paraqitur modelin e hidrogenit. Këtu në mes, si që përshohim, është bërthoma. Në bërthom ndodhet një proton dhe një neutron. Protoni e ka shumën pozitive, ndërsa e ka kë neutroni nuk ka ngarkesë fare. Ndërsa në mbështjellsin e bërthomës, e kemi një elektron i cili ka mbështetjen me negative. Pastaj e kemi dhe litriumin. Litriumin në bërthom ka 3 protone dhe 3 neutrone dhe në mbështjellës të bërthomës kemi 3 elektrone. Unë jam Mirza Ibrahimi dhe do ta prezantoj molekulën e metanit. Formula e molekulës së metanit është CH4 dhe kjo përmban një atom karbon edhe 4 atome hidrogen. Përshëndetje, unë jam Morgesa Berisha, i kam 12 vjeç dhe sot do të prezantoj një model të molekulës së ujit. Formula e saj është H2O. Këtu kemi dy atome hidrogen edhe një oksigen. Përshëndetje, unë jam Blendi Ramakulli, jam 15 vjeçare edhe këtu e kam paraqitur modelin e amonjakut, i cili ka një atom azot dhe 3 atome hidrogen. Dhe së bashku me mua sot do të bëjmë një eksperiment në lëndën e fizikës. Siç po e shihni këtu e kam një gotë mbushur me ujë, e vendosim një gotë, domethënë mbushur me ujë deri në gjysmë ose mundemi edhe më pak si të kemi dëshirë dhe i marrim disa fleta të bardha. Dhe pastaj fletën e bardha ngadalë e vendosim mbi gotë dhe kështu pasi që e vendosim fletën e bardhë mbi gotë do ta kthejmë gotën përmbys ngadalë pa u derdhur uji dhe pastaj e lëshojmë ngadalë fletën, nuk e mbajmë, thjesht e mbajmë gotën dhe të vërim se fleta do të rrijë shtypur mbi gotë aty ku e lam. Pse ndodh kjo, mund të pyesni? Kjo ndodh sepse shtypja jashtme është më e madhe se shtypja që ndodhet brenda në gotë. Unë jam Sumeja Recepi, jam nxënëse klasës së 6 dhe me mua sot do të bëjmë një eksperiment në lëndën e fizikës, ku është ligji i Pascalit. Ligji i Pascalit thotë se shtypja në lëndë pra të brendshme është një lëvizje në mënyrë të një trajshme.
nuk mungonte edhe edukata fizike, ku nxënësit mblidhen dhe zhvillojnë sporte të ndryshme, duke u shkëputur kështu pak nga mësimet. Unë jam Titvina Sfishta, jam nxënëse e shkollës Zenel Hajdine. Në këtë shkollë mbahen shumë sporte, si sporti volejbollet, dhe ka shumë talenta në këtë shkollë, se kam fituar dhe shumë kampionate të ndryshme. Po ashtu është edhe ekipi i Prishtinës, i djemve dhe i vojzave. I falenderojmë arsimtarit Nazmi Beqiri dhe Arianet Gërbeqe. Unë jam Urges Lohu, jam klasën e 9. Si sport nga pëlqina volejbollin, po ashtu më lidhemi shumë herë. Po ashtu kena dhe ushtrime që bojna në këtë shkollë, që mojna 5 herë në javë, edhe jemi shumë aktiv në këtë sportë. Sa i përket sukseseve të nxënësve të shkollës tonë, shumë herë nxënësit e shkollës tonë kanë qenë në rangun e nxënësve më të suksesshëm, falë bashkëpunimit pra me prindër, suksesit dhe punës e përkushtume të punëtorve të mësimdhënësve tonë, kështu kjo ka reflektuar edhe në garat qoftë komunale apo rajonale. Miqtemi, duke shpresuar se jeni ndarë të kënaqur, ne shihemi përsëri të dielën e ardhshme. Miru pafshim!